Mirë, jemi rikthyer siç anonsova pak më herët, do të flasim për buxhetin e vitit 2025, po u prezantohet nga ministri pak më herët, ne ndoqëm një pjesë të prezantimit të projekt buxhetit. Kam Fatos Çoçolin. Çoçoli, pse është quajtur më i madhi në histori, 8.2 miliard euro? Si kemi patur në herë më përpara, dashur Nertin, kemi patur 7.6, që ishte viti i kaluar, ai ishte më i madhi deri tashti. Normalisht kur ke rritje ekonomike, gjithnjë një vit më vonë buxheti është rekord. Në kuptimin që pra, me rritjen ekonomike, nga rritja ekonomike thoni. Rritja ekonomike. Vetëm ajo të rrit buxhetin. Ti tani që ne flasim dhe po bëhet buxheti për 2 muaj më vonë, pra për gjithë vitin e ardhshëm, e ke buxhetin dy fishin e atij që ke patur para. Atëherë sa e kemi pasur dhe sa e kemi edhe po, në mënyrë grafike për ta bërë mënyrë grafike më të thjeshtë, pra po, për publikun. Po, falenderojmë regjin. E shohim pra, bash. Shikojmë çfarë kemi patur. 7.6 miliard euro, se një buxhet konsiderohet nga sa harxhon. Siç është çdo buxhet dhe familjar. Edhe buxheti i shtetit ton 7.6 miliard euro në 2024. 8.2 miliard euro rritje mbi 12%. Do të thotë bësh krahasimin. Pra kjo rritje ka ardhur si efekt vërtet i rritjes ekonomike apo ndoshta mos ke marrë dhe më shumë kështu? Borxhet. Po ty po të ulet borxhet, sapo e kishe pikërisht atë insertin ku flitej për uljen e borxhit. Kështu që nuk është se kemi marrë borxh më shumë që të rrisnim borxhin. E kuptoj. Tani, një tjetër pyetje për shkakun se duhet marrë sepse e qartë. Çdo vend merr borxhe për projekt buxhet është i rëndësishëm edhe për vetë faktin se ne jemi edhe në një vit elektoral, pra viti i ardhshëm. A ka lidhje kjo me këtë apo jo? Sa të duash. Po çdo qeveri me mend në kokë kur do të bëjë një buxhet të një viti që ka garë zgjedhore, shikon që të ketë investimet në mënyrë që të japin sa më shumë vota partisë që kjo qeveri vjen. Se duket sikur po hapet thesi. Nuk është aq shumë i hapur thesi, do ta shikojmë edhe në disa tregues të tjerë, por çfarë është e rëndësishme për këtë buxhet të thuhet janë dy gjëra. Po. E para, është i buxhet investimesh, sepse ka 6.1% të gjithë prodhimit tonë. Ose unë lexova disa shumicat e koncesionet shkojnë tani që s'kan mbaruar akoma. 142 milion euro të shkojnë, 1.6 miliard euro, pjesë të tjera kushti merr? Fondi Shqiptar i Zhvillimit, për gjitha rrugët që kemi. Mirë, e kemi grafikën tjetër. Kushti merr? Po. Ti marrin çfarë veprash? Ti do kesh edhe bypassin e Elbasanit, mos e haro. Do të filloj bypassi i Tiranës tani. Ke edhe para të planit të rritjes, ti e di se i kemi folur disa herë. Pra, ke edhe para nga Bashkimi Evropian dhe nga procesi i Berlinit. Kështu që këtu shikojmë çfarë shikojmë. Të ardhurat e buxhetit nuk janë pak. Është rreth 410 milion euro të ardhura më shumë për këtë vitin të vjen. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që edhe rritja buxhetore, 600 milion euro që i pam ke grafikun më parshëm, edhe të ardhurat buxhetore janë në krasim me 25 vitet e më parshme, vit më vit. Këta janë parashikime që në 2025 do jenë 7.5 miliard. I ka buxheti, i ka... Milion, sa ishte, edhe njërë. 7.5 miliard, miliard po, euro kemi të ardhurat për frymë, që ose i pjestojmë edhe me 2.4 milion banorë, se tani e kemi dhe shifrën nga instati, ty të bje rreth 2.300 euro për frym të ardhura nga buxheti i shtetit i vendit tënd. Pra, taksat tona që e mbushin këtë buxhet, kuptohet dhe aktivitetet të tjera. Kjo është situash e veçanta e këtij buxheti. Është një buxhet për investimet dhe shpresojmë shumë, kemi edhe të tjera të dhëna, mund të na ndihmojë edhe regjia me grafikët e tjera, po është një buxhet. Tu kemi deficitin buxhetor. Tanë që është deficiti për ata që nuk e kuptojnë gjuhën ekonomike? Edhe për buxhetin familjar, dola me deficit thua. Në kuptimin që ato që kisha të ardhura nuk mjaftuan sepse shpenzimet i kisha më shumë. Ky është deficiti. Raporti mes të ardhurave dhe shpenzimeve. Po pra borxhe. Në rast se po, në rast se shpenzimet i ke më të mëdha, ti do jesh në deficit. Në rast se i ke shpenzimet më të vogla se të ardhurat tua për një periudhë kohe, në këtë rast buxheti i shtetit për një vit, i dashur Nertil, ti do quhesh me suficit. Ne kemi suficit, mos e harrojmë. Suficit kemi, por ajo që quhet suficit primar. Çfarë? Shpenzimet ato që quhen korrente, pra shpenzimet administrative, me të ardhurat tona ne kemi më shumë të ardhurat se shpenzime. Por kur flitet për investime themelore, aty po marrim pak borxh. Kjo është ideja pse do futemi edhe me eurobondin e shtatë. Prapë eurobondis. Prapë eurobond. 600 milion. 650 milion euro, edhe për këtë vit dhe është mirë të marrim borxh, po pa e ulur, do më thëmë pa parë që të rrisim borxhin në tërësi. Borxhin në tërësi nuk rritet. Ai në të kundër do të ulet. Dhe ti pikërisht ke inserti që para se sa të fillojmë të bisedonim. Tani këto eurobonde që merren, pra i bashkohen buxhetit, i shtohen pra buxhetit.
Atëherë këto eurobonde shkojnë direkt në buxhet. 650 milion euro. Eurobondi merret që del në treg dhe varet se sa e ka interesin. Eurobondi po. Është i tillë, del në tregjet ndërkombëtare, tregjet e kapitaleve, zakonisht i marrin bankat ndërkombëtare, ato bëhen si thosh edhe partneret kur del qeveria jon për të marrë një hua të re, në quhet eurobond sepse është hua që merret në euro. Merret në tregun kapital, shikohet shumë përqindja e interesit. Çfarë shikohet tjetër i dashur Martin? Edhe koha për duhet të lotari është ajo, se varet sa e ka ajo është lotari sepse mund të kesh në një moment një ofertë kërkesë ku kërkesa është shumë e madhe se sa oferta dhe të jetë rritur shumë përqindja e interesit. Kjo është borxh që do merret me përqindje interesi. Është grafikun tjetër tani se shpejt e shpejt do t'i shohim. Po, atëherë indeksimi pensioneve, parat për pensione. Kjo është kjo është një gjë që duhet ta edhe të rrim rreth një zjarri populli. Tani indeksimi pensioneve në total 16 milion euro. Indeksimi është ky që u bë tani 4.1%. Po, 4.1, po pse duket sikur janë pak 16 milion euro? Sepse indeksimin ti e bën tetor i dashur. Pra ato 16 milion euro janë vetëm për shtesën nga indeksimi në 3.000 lek, 1.000 lek, 2.000 lek. Po sepse në 3 muaj e ke për 720.000 pensionist. Ndërkohë ke fondin për shpërblimin e fund vitit. 37 milion euro, në qofë se i pjeston tani me 700, le temi, 20.000 pensionist që mund të bëhen deri në fund të vitit 2025, sepse në dhjetor jepet shpërblimi, të del rreth 75.000 euro. Kështu që më pas 75.000 lek të vjetra. Kështu që 75.000 lek të vjetra do ketë çdo pensionist. Pra, do marrë në fund vit si shpërblim. Si nga 50 që merrte konsiderohet 75. 75. Është vendosur kjo se? Kjo është vendosur sepse është buxhet. Është në buxhet. 37 milion euro janë ngrirë buxhet. Çfarë nuk është vendosur ishte ajo pjesa e tretë e grafikut, nëse regjia na e kthen edhe një herë. Çfarë është ajo? Janë nuk jo pak 130 milion euro. Pse i kemi futur në këtë llogari të buxhetit, ende pse edhe buxheti nuk i ka parashikuar, sepse buxheti, e tham pak edhe kur pam grafikun e të ardhurit dashur Martin, parashikon 510 milion euro të ardhura shtesë, pra të ardhura të reja në krahasim me 2024, me planin e 2024. Dhe këto të ardhura shtesë, nëse shkojnë akoma dhe më shumë, sepse mendohet që të kemi vitin më të mirë të gjithë epokave, të gjithë kohërave, vitin 2025. Ky ishte më i miri, ky që po përfundon tashti, kemi edhe 2 muaj po pra, e diçka. Po pse për shembull, po të shojmë, ma nxit edhe një herë grafikën të lutem, se duhet të bëhet një pyetje tjetër për këtë. Ajo shtesa mbi 400 milion, se 70 milion për shembull ishin për indeksimin dhe si bëhet tani ndarja? Dhe 37 për fund viti. Indeksimi është me indeksin që do të vi në tetor. Indeksi mund të jetë 3%, sepse inflacionin tani e kemi në tetor të 2025, sepse flasim për indeksimin e vitit të ardhshëm. Duket se do ketë një prill, se ç'u fol. Nuk e di sa i saktë jam. Nuk mund të ketë indeksim për dy arsye. Së pari ta ndalon me ligje në vit zgjedhor dhe ti nuk mund të kesh rritje 3 muaj përpara se të ndodhin zgjedhjet. Kështu që normalisht ajo është lënë për në tetor. Indeksimi i 2025-s. Po. E dyta, pse janë këto 130 milion euro? Sepse parashikohet, janë parashikime, ende nuk janë zëra konkret në buxhet që të ardhurat për 2025 të jenë më shumë ja. E kemi aty të faleminderit të regjisë. Tani, 130 milion euro për pensionin minimal. Kush quhet pensionin minimal dhe sa për shumë prafërsisht ata që kanë pension minimal do përfitojnë nga këto 130 milion euro? Atëre, të faleminderit për pyetjen. Në të kujtohet është deklaratë e qeverisë e kreut të saj që pensionin minimal në Shqipëri nuk do të jetë më pak se 150.000 lek. Tani që flasim është 100.000 lek. Po tani kur hyn fuqi kjo se kjo do të hyjë fuqi në momentin kur do shikohet që të ardhurat janë shumë më tepër se ato të planifikuara. Pra, para më shumë direkt për fondin për pensionin minimal. Ja, tani se, kjo është ideja. Se më the që është vit elektoral. Nuk e di se nuk e është se kam dëgjuar se kam qenë live, por ministri i ekonomisë ka thënë sot në një takim në Durrës, që mos qofshë, domethënë nuk duhet të kemi edhe lajmin e freskët fare. Një tjetër indeksim do të bëhet në prill. Atëherë, në rast se në prill ne kemi indeksim të dytë, kjo është rritje e menjëhershme e pensioneve. E vërtet, sepse indeksimet zakonisht janë detyrim ligjor që ke. Në qovë se është folur për një indeksim në prill, do të jetë rritje e pensioneve. Është pra, quhet rritje, pavarësisht se është pavarësisht se në emrin teknik ti i thua indeksim. Dhe çfarë thot reformat? Paktën deri tani, sepse ende s'kemi formulën e vërtetë të saj që do dalin në fund të këtij viti. Reforma e dashur në til të thotë, ti indeksimin mund ta kesh të diferencuar. Pra, të japësh më shumë pensioneve të ulta dhe më pak pensioneve të larta.
Shkojmë pak te grafiki, do shta është i fundit, besoj për se ku shpërndam. Atëre kemi të dytë apo paratë për koncesioneve që ti edhe i përmendi. Janë 142 milionë euro. Që s'ka mbaruar akoma, vazhdon. Rruga e Arbrit është me tunelin më të vështirë në Ballkan. Mm-hmm. Tuneli i Murizit është tuneli që në nivel të dhënave teknike ka kërkuar kohë 34 milionë do marrit 2025. 34 milionë sepse është pjesa e kontratës, nuk është se është shtesë. Kjo rrugë nuk ka 100 darkë para shtesë, edhe pse koha që po merr shumë më tepër se sa para shtesë. Tani këto koncesionet e tjera teknike, të shëndetësisë dhe këto marrin. Koncesionet e shëndetësisë mos harojmë shërbimet laboratorike, sterilizimi nuk janë, si thua, shërbime që nuk i shkojnë për mirë qytetarit. Janë shërbime që janë të justifikueshme dhe të detyrueshme. E kuptoj këtë. Po porti i jateve ori ku dukat? Atëherë, porti i jateve është një investim që po bëhet nga privati në formën e koncesionit për të rritur cilin fuqinë turistike të vendit, sepse në momentin kur ti do të vinë jate në brezin Orikum Dukat, atëherë ty të rritet prania e turistëve që edhe të shpenzojnë më shumë nga turistët e huaj, sepse deri tani kemi parë turistë huaj që presin radhën në mëngjes për të hëngër atë byrekun e mëngjesit. Autostrada apo Milot Morin, që është ende e papërfunduar e pjesa që na lidh me Kombit. Ato para janë për atë pjesë të papërfunduar që të jetë e gjitha autostradë deri në momentin kur vjen në pikën me Prishtinën, pra që ndahet në Prizren në Kufiri. Shkojmë tek grafikat e tjera, ti shohim shkurtimisht për efekte edhe të kohës, po, pra tjetër, i përkthyer në shifra. Atëherë borxhi publik në përqindje. Kemi atë që ti edhe po e thoje edhe në insertin tënd. Po. Pra, kemi një ulje shumë të fortë të dukshme të borxhit publik, edhe pse po marrim eurobondin e 7 në vitin e ardhshëm. Kjo është si pasojë e dy arsyeve. E para, që është arsye objektive, të është ulur shumë çfarë nga mbiçmimi i lekut, niveli i borxhit në euro. Ti ke gjysmën e borxhit gati që e ke në euro, pikërisht për këtyre eurobondeve, që i ke marr para në tregjet ndërkombëtare. Ulja, zbritja e euros për këto dy vite të fundit me rreth 13-14% ta ka ulur borxhin, gjysmën e borxhit që është në valutën huaj kryesisht në mënyrë dërmuese në euro, ty ta ka ulur me rreth 5-7%, nuk është pak në totalin e borxhit. Tani, dakord se te këto koncesionet ndoshta edhe janë shumë fakt të rëndësishme, por qytetarëve nuk është se i intereson shumë, se e kanë duan pensionet, por kush janë nga pensionet, të tjerat që përfitojnë tani? Do të vinë, po. Burime... Kush janë të tjerat? Për shkak sa shkojnë për shëndetësinë, kuptimin jo të koncesioneve, në shëndetësinë për mbështetje tjetër, sa për arsye, sa për bujqësinë për shkakun. Bujësia nuk merr shumë. Kjo është këmbana si e vërtet e alarmit. Në qovë se do që të bje një këmbane... 20% e prodhimit që ne kemi... E ka ullur një qik tani e ka 16-17%, por prapë është shumë në krasim me përqindin që marrë nga prodhimi kombëtar. E disa merë bujësia tani që flasim? Të merë jo më shumë se 2.4%, që është po, realisht... Po që e ka ullur për shumë? Ndërko që nuk është se e ka ullur, do më dhënë, sasia e parave që jep njësoj si 2024. Por, qëfar të thuet? Arsyeja kryesore pse nuk i jep më shumë bujqësisë është sepse nuk kthiten to fonde që ndrojnë aty, nuk ka kushtimari. Ata fermerën me NIPT që janë në skemat kombëtare të bujqësisë, që i kemi shumë suksesshëm, shqiptarë që i kemi të tjera, nuk kanë më kapacitete thithse. Çfarë po mendojmë me bujqësinë? Të vinte i parë treqit, ti e di, janë krushit e ngrirë aty, aska. Edhe për këtë vit nuk ka gjë. Kështu që kanë ngrirë. Sa më shumë ti jepësh bujqësisë në nivele të projekteve, që të mos i marrin parat në dorë fermerën, sepse shkojmë te grafika e fundit që është për bashkinë për shembull. Po bash nuk arrin ti për shkojmë. Atëherë, parat për bashkinë është rritja më e madhe në 15 vitet e fundit. Nëse do të shikosh raportin, 899 milion euro me 780 milion euro të këtij viti. Po si bëhet ndarja? Një bashki që është për shembull që ka 119 milion, jo, si e përfitojmë? Kush ka performancë të mirë merr më shumë para nga buxheti apo jo? Apo kjo është në sajt projekteve? E para një është transferta e paku kushtëzuar, edhe ajo rritet. Pra, do me performancë mirë, me performancë jo të mirë, ti do japësh parat punojësve të bashkisë. Do paguash borderore. E marë për shumë, s'ka pari, që është një bashki e vogël. Po. Sa përfiton, po ta krahasojmë ku di unë me Beratin. Atëre, për banor, sepse këshu matet, për banor, s'ka pari përfiton 20% më shumë se sa Berati. Berati ka sasinë e banorëve të paktën 20 herë më shumë se Skrapari. Po, pra, edhe pse bëra këtë pyetje, se por, për shkak të ardhurat në Berat mund të jenë me performancë më të mirë nga bashkia, se sa në një bashki shumë
të vogël që edhe bizneset nuk është se i kapin vaja. As që diskutohet kjo. Për shembull ti ke Beratin që e ke edhe një strukturë që është turistike. Ti do t'i hedhësh parat aty sepse ti do të shikosh të ardhmen e vendit tënd, të ardhmen e sektorit lokomotiv të ekonomisë sonë që për momentin është turizmi, shërbime turistike. Kështu që gjykohet se me bashkit, sidomos me bashkit në rajonet turistike, bashkitë turistike, po në tërësi në gjithë bashkitë e vendit. Sepse ti e di i dashur Nertin. Tani që flasin, ti ke turizëm në çdo por, në çdo cep të vendit. E kuptoj. Ke të huaj që vinë, vizitojnë deri në Theth në Vermosh. Faleminderit Çoçoli. Ne do të jemi edhe herë të tjera, sigurisht do të prekim pak në një temë të veçantë ndoshta, në momentin që do të arsimi, bëhen. Mos harrojmë edhe këtë të rritet buxheti i ushtrisë. Që është për herë të parë. Është për herë të parë, të ka shkuar 2.1% e prodhimit kombëtar. Janë 60 milionë euro. Një pjesë që mund të ishin parashikuar, por shumë të bujqet kanë shkuar te ushtria. I ka marrë ushtria, po jo se ja u ka marrë bujqet. Jo, kuptoj, kuptoj. Të kuptojmë. Mirë, do ta kemi me detaje këtë, sepse është shumë interesante. Kjo i ushtrisë do ta detajojmë shumë sepse është të bujqësisë dhe arsimit. Është dokumenti kryesor ekonomik i një shteti. Faleminderit shumë Fatos Çoçoli. Faleminderit ty për mirë. Ne shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, mos u largoni, kthehemi pas pak me të tjera zhvillime në Sot Live në Shqipëri.